Dobar del dan, ja, dobar del dan, ja. Aj mir, a ka ne vojdiš ka, sin? Ja, mir. On, rasiš ka mark što, kan treko će jeni këtu, taš me vizitu, taš me pa. A do të ne vajte diçka? Jo, i kena fundu krejt, e kena bo organizimin që shprej Prishtina dhe çdo gjëna ka dojtë që nga kanë thonë atje, po. Ka arë për me bo një fecke, të na në Kosovë nuk po bëjke, e kena gjithë për me zyres që e kanë në Prishtin, edhe çdo gjë u konë që nga kanë thonë së dherë. Unë jam kështu nga Prizreni. Po? Nga Prizreni, ja. Sot, isha në vizit pak. Ja në u tim tjetër, po tash me vizit të pak. Ja, mirë. Spitali. Ani, mirë. Ani, shumë të. Ani. Karada. Kako ste, jeste dobro? Kako ste, jeste dobro? Ja sam sa Kosova, a još ti smo malo poznajemo se sa... Sa gospodina Bedšeta i sa Biljala. Rekli su, ima i jedan pacijent iz Kosova i vi ste iz... Ja sam iz Rožaja. Iz Rožaja. Da, mi smo komši. Odlično. Jel sve u redu, jel treba nešto? Ne, sve u redu. Ovdje je sve organizovano, da nema potrebe, ni za čemu. Odlično, sve najbolje. Od početka. Što pre, da vam se povrati zdravlje. Hvala, sve najbolje. I vama za koji se najbolje. Hvala. Ja, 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 ja